Que drag da escola? Não lhe sei minha dona. A escola, escutando para as pessoas. Ti me bando, já está. É bom, não é difícil. Për pjasja politike me skëshiltarve të komunës Labinot Fush ka sjell për të tretin vit radhazi mos miratimin e bugjetit. Si pas të majtëve, këshiltarët e djath kërkojnë që me këtë bugjet të kryen investime vetëm në zonat ku ka votues të djath. Ndërsa këshiltarët e djath arsyetojnë blokimin e bugjetit me mos detajimin e fondeve me preventiv. Si pas shefit të financave pranë komunës Labinot Fush, Mustafa Baroti, ky bugjet nuk miratohet për arsye politike. Dhe se vlera e bugjetit për 2014 ishte 560 milion të vjetra, të cilat as këtë vit nuk do të jenë në shërbim për banorët e zonës. Miratimi i bugjetit për 2 vite janë akumuluar fondet të pa përdorura rreth 210 milion lek. Si që thamë dhe më para, kjo ka lënë paralizuar shërbimet në komunitetit, infrastruktur rrugore, infrastruktur shkollore, gjithë shërbimet për higjienën e pastërtin, kanalet ujë, zezat, bardha, që nuk sistemohen. Sekretarja këtij këshilli, Malinda Kaçulli, zgjedhur nga forca e djathtë politike, thotë se kryetari i komunës Osman Qosja ka sjellë projekt buxhetin me 3 muaj vonesë. Për vitin 2014 e ka sjellë projekt buxhetin, por e ka sjellë 3 muaj me vonesë, ndërkohë që duhet ishte miratuar që në janar, kryetari e solli projekt buxhetin në muajin mars. Kaçulli shtoi se në vitin 2012 buxheti u miratua nga këshilltarët, por nuk u firmos nga kryetari. Ndërkohë që pas deklaratave dhe bllokimeve që po i kryen këtij buxheti këta këshilltar, ata që po vuajn pasojat janë banorët.